Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Loredana dhe Noizy janë gjithmonë në qendër të vëmendjes për shkak të raportit të tyre. Pas fitores në MTV, më shumë personazhe e uruan Loredanën. Entër to, suksesin e fundit të Loredanës, Eduard Rrahiti dhe Noizy me një urim tepër special. Rrethoi veten nga kampion, shkruan reperi, komenti i cili tërhoqi shumë vëmendje.